Përshëndetje gjithve, lakror me lakra të egra të përgatisim ditën e sotme. Është një recet që unë e përgatis shpesh gjatë periudës së dimrit, por edhe për ditën e verës. Pa më përko filloj me njerë nga puna. Kam pastruar dhe mbledhur më parë gati 1 kg lakra të egra të pastruara dhe të kulluara. I shtojmë pak krip, e kam vendosur në një tenxhere, edhe pak vaj ulliri. I vendosim kapakun dhe direkt në zjarr për 15 minuta sa lakrat të bien nga vëllimi, por dhe të zbuten të zjejnë. Në një tas përgatisim salsën duke shtuar 2 lukë të qellës me miell misri, pak krip, edhe pak piper të zi. I shtojmë diku te 100 ml me qumësht, por edhe një lukë me miell të zakonshëm, miell gruri. Kremin e përgatitur do t'a shtojmë tek lakrat në tenxhere. Si e shikoni, vëllimi i lakrave ka rënë ndjeshëm. E bashkojmë me salsën e përgatitur. Menjëherë masa do bëhet kremose. Dhe në fund fare do t'i shtojmë 200 g me gjizë ose djath të thërmuar. I bëjmë një përzierje të mirë dhe e largojmë nga zjarri. E fikim zjarin dhe e kemi gati. Përgatisim edhe brumin e lakrorit, këtu kam 2 gota me miell misri, 1 got me miell gruri. Shtojmë pak krip, pak sodë buke, 50 ml vaj ulliri dhe 2 gota me ujë të vakët. I përzijem të gjitha së bashku, nuk ka nevojë të përzijet shumë. Kjo është konsistenca e brumit. Brumin do të vendosim në një tepsi, të cilën do të lyjmë me vaj ulliri. E shpërndajmë gjithandej brumin me një spatull, bëjmë shpërndarjen. Sipër me kujdes shpërndajmë edhe lakrat e zjera. Nuk e theksova më parë, por unë gjithmonë mbledh 12 lakrat e egra. Janë 12 muajt e vitit. E shpërndajmë mirë. Do t'a pudrosim sipër me miell misri. Në fakt unë lakrave arrova t'i shtoja pak në energjik të freskët, por do t'ja shtoj në këtë moment. Është në energjik i thatë dhe ndihet aroma e tij. Bollshëm vaj ulliri sipër. Dhe direkt në furë derisa pispilia të ngritë në pikset. Dikut e 30 minuta, kërkon pjekja e saj. Në këtë moment, lakrori është pjekur për 30 minuta, pjesa sipër është forcuar. E mbulojmë me kosë. Dhe do ta vendosim në furë dikut e 10-15 minuta, derisa të vërë atë koren e kuqe, por më parë do t'i shtoj si për disa fara të zeza dhe fara susami, dhe direkt dhe në furë. Kosi jep një ngjyrë shumë të bukur në sipërfaqe, por e bën edhe të shishme. Ja dhe lakrori i sapo pjekur, është ende i nxehtë, megjithatë shkupusim një pjesë të ti, parë edhe gjendjen e prandshme. Është një recetë që unë e përgatis çdo ditë vere dhe disa herë gjatë vitit. E bëjmë pak festive me lulet e zymbyllit që janë të sezonit. Dhe e kemi gati. Si e shikoni, është pjekur gjithandej dhe duket perfekt. Ju falenderoj që më ndiqni.